Nënë Fatbardha, si është për ty një ditë pa protezë? Për faqe të zezë. Pa protezë unë nuk ec dot, as bëj punë, se jam e vetme në shtëpi. Nuk ashtu. Falë jush, o Zot i madh, dita 1000 ju bëft, falë jush, më sigurut protezën e ashtu. Sa vite ke pa protezë? Kam 5-6 vjet, më shumë. Pa protezë? Pa protezë. Po si ja bëje? Me shkop, tu majtën për divana, kështu. Tu majtën për divana, edhe me shkop të shku në banje, kështu. Qa po, të bëj? Ishte mirë sot e provove? E mirë, po, shumë e mirë. Të ndryshon jetën? Po, më ndryshon shumë, biles. Shumë. Se lëviz vetë? Lëviz vetë, të shkoj në banjë vetë, bëj punët vetë, të gjitha. Të gjitha. Falë jush, o Zot i madh. Falë mijëra njerëzve, njerëzve që kanë mbledhur po. tapa shisheve plastike për një kohë të gjatë, shumë i kemi shitur dhe me paratë që ne kemi marrë. Shumë një prej protezave e ke marrë ti. Shumë faleminderit për juve, për gjithë njerëzve që kanë kontribu. Zoti ja shpërbleftë, o Zot.